Partitë politike t'i largojnë debatit dhe të gjenë një zgjidhje për kartat e identitetit e të mos krijojnë kaos tek qytetarët. Ky është apeli i presidentit të Republikës Bamir Topi gjatë një takimi me përfaqësuese studentë të shkollës shqiptare të studimeve politike, të certifikuar nga Këshilli i Evropës. Sipas presidentit, ka patur kohë të mjaftueshme për të debatuar për kartat, e sa ka shfrytzoi rastin për t'i bërë sërish thirrje qytetarëve që ta aplikojnë për të pajisur me to. Jemi afërsisht 2 muaj larg nga dita e zgjedhjeve dhe fatkeqësisht në fokus është çështja do pajisë me letër njoftim apo nuk do pajisë. Si do të pajisë? Do thoi që kjo është një hap dhe them sot për herë të parë në këtë ambient, një hap mjaft i gabuar i politikës shqiptare, e cila ka pasur kohën e mjaftueshme që të merret me këtë problem. Sot, do të ishte koha që partitë politike të përballnin të gjitha projektet e tyre, vizionet e tyre. Partitë duhet i largohen këtij debati, por duhet të gjenë zgjidhjen, sepse zgjidhja është për qytetarët, të mos krijojnë kaos tek qytetarët, po të sinkronizojnë zërin e tyre. Presidenti Topi i ka quajtur shumë të rëndësishme zgjedhjet e 28 qershorit, pasi tani Shqipëria është edhe antare e NATO-s me të drejta të plota. Gjatë takimit, kreu i shtetit inkurajoi studentët e shkollës shqiptare të studimeve politike për angazhime të mëtejshme drejt përsosjes jo vetëm personale, por edhe rritjes së kualitetit të politikës.